Përshëndetje të gjithve, sot kam vendosur të bëj një video dhe t'ju tregoj dhe juve se si mund të bëni një pemë qershie ose një pemë bonsai me roza. Është një procedurë që zgjat pak, por është e thjeshtë. Unë kam përgatitur disa gjëra në mënyrë që video mos të zgjas 3 ose 4 orë. Për këtë gjë ne na duhet rroza. Mund të gjeni në dyqanet ku shiten rroza, ku shiten materiale për punime dore. Dhe tel për rroza. Është një tel i butë. Është tamam për këtë punë. Besoj se e gjeni edhe atë në këto dyqane. Telat duhet i bëjmë 40 cm. Si që shikoni, unë i kam bërë 20 cm. Këto janë dy të fundit. Në mënyrë që t'ja tregoj juve si t'i bëni. Dërsa 22 të tjera i kam bërë. T'ja tregoj. Këto janë qethet. Kështu do t'i bëjmë dhe këto dyja. Ngjyrat mund t'i zgjidhni vetë, unë kam zgjedhur 3 ngjyra. Dhe këtu, për shkak të kohës, përsëri e kam formuar degën. Dhe në fund, pasi të mbaroj ato dyja, do formoj edhe një degë për juve që ta shikoni se si e bëj. Dhe në fund do lidhim pemën. Fillojmë nga puna. Marim telin. Si që shikoni, unë e kam palosur në mënyrë të tilë që tjetë e barabartë. Dhe zgjedh një ngjyrë. Dhe marr 6 perla. 6 roza. Qashtë roza. Pas i marë, i qoj në fund, se të shikoni, dhe me kujdes, i për drejt. Në mënyrë të telë. Tani, nga njëra anë, shtojmë perlat tjera, unë e bëj gjithmonë e alternoj gjyrat, kështu që përmarë një gjyrë tjetër, gjithmonë të njëjtë nuancë, që mos të kemi shumë kontrast. 2, 4, 5, 6. Dhe bëjmë të njëjtën gjë me këtë anën, këtë kjo është bosh akoma. Si që shikoni, e përthyej. E formojmë kështu dhe e përtredhim. Kujdes, nuk duhet të jetë shumë e shtënguar, sepse teli mund të kputet. Tamam, tani nga kjo anë që bëm do ta lëm bosh. Do bëjmë anën tjetër. Përsëri këtë ngjyrën e dytë. Më që këto janë paralele dhe unë kam menduar të i bëjnë të njëtë një. 6 perla, 6 roza, unë e shuaj perla. Bëjmë të njëtë një. I përthejmë. Tani, duhet të vazhdojmë, kemi bërë 3, duhet të vazhdojmë më poshtë, por këtë mënyrë duhet që telin ta përdredhim pak. Varet, sa të gjata duhet të i bëjmë, mund të ta përdredhim shumë, mund të më pak, unë vendosa që këtë, tani ta bëj pak më gjatë se të tjera. Tani marrë gjyrën tjetër, që mora në fillim, dhe përsëri 6.
Im përsëritë të njëjtën gjë. Tani nga ana tjetër. Dhe përsëri e përdredhim pak. Shikoni? Po nuk jemi akoma gati. Duam edhe dy, nga të dyja anët nga një. Nëse nuk keni mundësi ku t'i gjeni perlat, mund t'i përruazat, mund t'i përrasisni në ebay. E di që vënojnë, unë kam përrositur para 2 javër dhe nuk kanë ardhur akoma. Por që... Atje jam pak më lirë. 6. Pra për përthyre. Kështu. Kemi njërën anë. Dhe këto mund të japë një qëfar forme të duamë. Shikoni. Tani unë të bëjtë të fundit. Dhe pastaj do ju të regoj se si të lidhim. Pra duam 6 për roza. Të qojmë në mes. Shofim që tjetë një ato dy anët një loj, paka shumë. Dhe i përtredhim. Shtëmë. Unë këto i bej zakonisht për dhurata. Ose për tetën time. Por, ju mund të edhe të shisni në internet, ose të lidheni me ndonjë dyqan, nuk e di, ose edhe për qef. Më mirë ta kalojmë kohën duke u marrë në diçka, se sa duke parë në Facebook, postet e të tjerëve. Jo se është gabim, por... Mendoj se Facebooku po na merr shumë kohë. Pra, dhe njëherë. Shikoni. Përdrejmë pak. Të një vazhdojmë. Duhëm të qdo dik 7 lule, 7 lule, se dizit mund të qëve. Gjërat i kombinoni si të dëshironi ju.
Kërësojt një të një, dhe dy të fundit. E fundit. Është gati. Tani, të gjitha këto mund të formojnë një tërg. Oza të shtu i pak në të ndër, do të. Është e rëndësishme që tela të jenë në mënyrë simetrikë dhe gjatësim, se sa i duam ne mund të vendosim vetë dhe i përthyem para prakisht. Shikoni, i bëjmë kështu, bashk. Këto. Dhe i përthyem të dyja. Shikoni. Kemi formuar me dy. Një deg me dy lule. Tani, mund të vendosim nga ana tjetër, por më përpara është e rëndësishme gjithmonë që të dim se çfarë gjatësie e duam dhe ta përthyem. Shikoni, e vendosim këtu dhe prapë. Dhe prapë është e rëndësishme që degët ti vendosim në mënyrë paralel. Shikoni. Ashtojmë në përthyë. E ta një formua me 3. Shqo të bukur? Se qëfar loj forme do të japim, ajo është në zgjedhjen tonë. Tani, vendosim i tjetërën. Mirë është që ti të jo të gjitha në një anë, telat në mënyrë që ti kemi simetrik, në mënyrë parabart, kaq në këtë anë dhe kaq në këtë anë. Prandaj edhe kombinimi është që të duken më bukur. Por nuk është e vështirë, është shumë e thjeshtë. Shikoni, tani vazhdojmë me anën tjetër. Sa bukur dole. Dhe fundit. Që unë prapë mendoj. Do të vendas të pa. Për si fillim dhe njëherë duhet ta. Për se. Shikoni. Këtu dhe. Është tonë përthimi. Ne këtu kemi bërë një dikë të madhe me 2, 4, 6 lule dhe një gjithsej kam bërë 2, 3, 4, 5, 6 dikë. Ne këtu kam bërë këtë botë sklënë për në fund. Tani pasi kam gati, unë do t'i lidh me njëra tjetërën dhe do t'i formoj pëmën. Dhe këto mund t'a vendosni si të dëshironi jo. Këtu kam shkoni një dek që është
Pak më ndryshe nga forma. Dhe do marrë edhe këtë. Dhe do t'i bashkoj së bashku. Tani është pak e vështirë. Një sekund, do shtë marim këtë. Po, është pak e vështirë, sepse sa vjen dhe vështirësohet, sepse delat shtohen. Dhe mund të përdorim në këtë rast të një pincë. Ta shofim deri në çfarë pike do arrij unë. Përsëri. Tani marrim një tre tjetër. Pastaj në fund do të japim formën si dëshirojmë ne, jo? Tani kemi tegën tjetër. Dhe në fund më të voglën. Më shtëmë këtë një. Shkëmë. Pasi e kemi bërë në këtë mënyrë, do t'i regulojmë rajnët. Rajnët do regulojmë në mënyrë të tilë që t'jenë simetrike. Do t'i ndajmë, ju keni parasysh se si është një pëmë bonsai. Dhe këto do të jenë mbështetëse që do të qëndroj pema, por ne nuk kemi varur akoma. Pemën duhet të mbështesim diku dhe unë kam zgjedhur këtë, mund të zgjedhni një kur dhe të mbështesni aty, por unë kam zgjedhur këtë për momentin. Por nëse fillim duhet të bëjmë të njëjtën gjë me rajnjët e pemës. Duhet i përdredhe. Nëni. Shikoni, një një të vogla, ndahen në rrenjë më të vogla.
Jetzt sind wir mal rein und tiefer. To nie będzie na rynie tyle, jak sztumera. No, pobyj pak pauzy, zobacz doj, bo efekt kos. Patrz, jak te kochy są ważdowe. Regulowa rejnie, trzykony, hiperthable. I bela na ktom nyr, czy a to też indrojn. A nie tu od, wytym te ekwilibrojn pema, wyt japem formen e boku, ale ona kam gady, ta wędos kto. Portyś indrojn da sam mir. On do ty wapak dzicyt. Do të në gjithë poshtë dhe gjithë të nëzit dhe si për do t'i vetë disa roza me tre ngjyra që unë kam zgjedhur të duket si kur petalet kanë rënë. Në fund do ju të regoj rezultatin, por tani regulojmë temën, i japim formën që duam. Veç është e teli, ne mund të japim çfarë forme të duam. Shikoni sa bukur del. Mund të ja ndryshojmë formën më vonë. Nëse nuk na pëlqen kështu. Është çdo gjë në dorën tonë. Shka në sa bukur dole. Êshtë një dorapë në regullë është ma. Edhe unë dhe të adoroj. Dhe të adoroj një kolegës të më shumë të dashë. Në mënyrë që të pema të qëndroj dhe mos të bjeri dhe unë mos të kemë gjithmonë o, rata një, rata staj. Do të nëgjisë. Në të nëgjisë të do t'ju të regojë se si Shikani, sa bukur, nga të gjitha anët. Ju mund të vendos një një kur, që është i sheshtë poshtë, dhe rejnjët, ja, në gjithë një pas kurit. Nga poshtë në mënyrë që të duket si kur pema ka ngullur rejnjët në kur. Unë për momentin nuk isha kur, pra ndaj zgjodha këtë drurin, kjo është pjata e një filçani ekspresi, që unë nuk e përdorja më si të tilë, dhe thash, si ta he poshtë, mund të më hyrë në punë, dhe shikoni më hyrë në punë. Faleminderit që më ndoqët, në fund do ju të regoj foton e përfunduar. Mos të tremni, mos mendoni se shumë punë, është 3 orë punë, mund të them, por është kënaqësi shumë e madhe kur e shikon në fund. Mirë pafshim.